وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Durimi ndaj dëshirave të nefsit. Njeriu ka dëshira dhe ndonjëherë dëshirat e njeriut nuk janë të mira. Njeriu mund dëshiroj diçka që e bën pa moral, që cënon dignitetin e tij, integritetin e tij moral. Ndonjëherë njeriu mund dëshiroj gjëra që janë të ndaluara. Prandaj njeriu ka nevojë për durim për të frenuar veten, për të mposhtur dëshirat e këqija. Ky është pra një prej aspekteve të durimit, që njeriu të përmbaj veten, të përmbaj veten nga dëshirat e nefsit. Nefsi është i dhënë pas të mirave të dynjas, pas bukurive të saj. Prandaj njeriu duhet që të frenoj veten dhe të mos jetë i pasionuar pas të mirave të dynjas, pas kënaqësive dhe stolive të saj, sepse nëse njeriu e tepron me to, ato mund ta shkatrojnë. Njeriu pëlqen dynjan, pëlqen bukuritë e saj, pëlqen stolitë e saj, sepse me këtë natyrë është krijuar. Dhe durimi në këtë aspekt është që njeriu ta frenoj veten dhe nëse ka të mirën në dorë, të mos tregohet me një madh. Ndërkohë që nefsi kërkon prej tij që tregoj me një madhësi, shesmen para të tjerëve me të mirat, me pasurinë, me bukurinë, me pozitën, prestigjin, pushtetin që ka. Këto gjëra i kërkon nefsi. Por njeriu me durim e ruan veten dhe nuk shet men, nëse Zoti i ka dhënë mirësi. Nuk sillet arrogant. Atëherë njeriu ka nevojë për durim jo vetëm kur i bin sprova, kur vuan, por edhe kur ka mirësi. Madje durimi në rast mirësie është më i vështirë se sa durimi në kushte sprovimi dhe vujtje. Shumë njerëz nuk e kuptojnë diçka të tillë, por është realitet. Durimi në kushte mirësie, bollëku, pasurie dhe pushteti është shumë më i vështirë. Sepse kur njeriu ka të mirë në dorë, ka pushtet, ka pasuri, nefsi kërkon prej tij që të shes mend, të sillet arrogant, të sillet kryelart. Nefsi kërkon prej tij që të shpërdorej pasurinë. Allahu i lartësuar na ka dhënë në provë me të mira dhe me të këqija, me pasuri dhe me varfëri, me gjendje bollaku, por dhe me gjendje vështirësie e vujtje. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Wa nabluukum bish-sharri wal-khairi fitnatan wa ilayna turja'un." Ne ju vëmë në provë me të mira dhe me të këqija dhe ju tek ne do të ktheheni. Po ashtu Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Kur Allahu e sprovon njeriun
me të mira, me mirësi, me bollek, ai thot Zoti im më ka nderuar. Unë kam gratë lartë tek Zoti, prandaj Zoti më ka nderuar, më ka dhënë për shembull pushtet, më ka dhënë mjete jetese shumë, më ka dhënë shumë mirësi. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi akram. Ndërsa kur Allahu e sprovon njeriu duke ngushtuar mjetet e jetesës, duke ngushtuar mjetet e jetesës, ndërsa kur Allahu subhanahu wa ta'ala e sprovon njeriu duke ngushtuar, ulu aty ke Sulejmani, Allahu shpëlej. Aleikum salam, ulu aty ke Sulejmani. Ndërsa kur Allahu e sprovon njeriu duke ngushtuar mjetet e jetesës, ai thot se Allahu më ka pushtruar. Mendon se ka një gradë të ulët tek Zoti, përderisa Zoti nuk i ka dhënë mjete jetese si të tjerët apo më shumë se sa të tjerët. Në fakt, të dyja janë sprovë. Si bolleku në pasuritë në mjetet e jetesës, në pasuri, po ashtu dhe paksimi i mjeteve të jetesës apo kushtet e vështira të jetesës. Të dyja janë sprovë për njeriu. Zoti e sprovon njeriu me pasuri dhe me varfëri, me bollek në kushtet e jetesës, por edhe me vështirësi dhe me kushtet vështira jetese, për të dalluar se çfarë do të bëjë ky njeri. Shumica e njerëzve kur kanë mirësi mendojnë se kanë një gradë lartë tek Zoti dhe se Allahu i ka nderuar që u ka dhënë pasurinë. Ndërsa kur Allahu i lartësuar i sprovon me kushtet vështira jetese, thonë apo mendojnë se kanë një gradë të ulët tek Allahu dhe se Allahu i ka poshtruar. Faktikisht ajo është thjesht një sprovë. Dhe nderimi apo poshtrimi do të dalë më vonë. Nëse njeriu tregohet durimtar, e frenon veten, nuk shet mend kur Allahu jep pasuri, nuk tregohet për e lartë, nuk përçmon të tjerët. Ky është njeri i nderuar. Nderimi ka ardhur nga sjellja e lartë, nga durimi, vetpërmbajtja, dhe jo thjesht nga të mirat materiale që i ka në dorë. Dhe nga po ashtu, nëse njeriu, Zoti jep njeriu pasuri, e sprovon, më falni, me mjetet vështira apo me kushtet vështira jetese dhe bën durim, edhe këtë Allahu i lartësuar e ngre lart. Edhe ky është njeri i nderuar tek Allahu i lartësuar. Dhënia me bollek i mjeteve të jetesës ose paksimi i mjeteve të jetesës në vetvete nuk tregon se njeriu është nderuar apo është poshtruar. Ajo që tregon se njeriu ka gradë lartë apo se ka gradë ulët është sjellja e tij, është morali i tij. Durimi, mirënjohja, vetpërmbajtja. Kjo është ajo që tregon se si është njeriu. Dhe jo thjesht pasuria apo të mirat materiale që mund të ketë njeriu në dorë. Pra duhet ta kemi të qartë se Zoti i sprovon njerëzit në këtë botë me forma dhe mënyra të ndryshme, me shnetin dhe me smundjen, varfëri dhe pasuri, mjete jetese, bollek në mjetet e jetesës ose paksim të mjeteve të jetesës. Dhe mund themi se durimi ose vetpërmbajtja në kushte bolleku, mirësie dhe begatie është më e vështirë se sa durimi në kushte vështirësie dhe varfërie. Prandaj ka thënë dikush prej të parëve të këtij ummetit, as-sabru 'ala al-'afiyati ashaddu min as-sabri 'ala al-bala. Durimi ndaj shëndetit, kur ke shëndet, pasuri, begati dhe mirësi, është më i vështirë se sa durimi në kushte vuajtje dhe sprove. Pse? Sepse kur njeriu ka pasuri, ka të mira në dorë, duhet bëjnë durim mos shes mend, mos përçmoj të tjerët, mos i duket vetja më e mirë se sa të tjerët, mos e mbaj veten më lart se sa të tjerët për shkak të pasurisë dhe të mirave materiale që ka në dorë. Po këtë shumë pak njerëz e bëjnë. Duhet bëj durim dhe të mos e shpërdoroj pasurinë. Po kush është ai pasur që nuk e shpërdoron pasurinë? Duhet bëj durim dhe të jap sadaka, të jap zeqatin e pasurisë. Po cili është ai pasur që e bën këtë punë? Janë shumë pak. Prandaj
Ka thënë një tjetër prej të parëve të këtij ummeti, as-sabru al-bala yasbiru alayhi al-mu'min wa amma al-awafi fala yasbiru alayha illa as-siddiq. Thot Adnan, njëri prej të parëve të këtij ummeti, thot ndaj sprovës bën durim besimtar. Njëri që është besimtar bën durim kur i bie fatkeqësi, hall, vujtje, uri, problem. Ndërsa ndaj begatisë dhe mirësisë, në kushte begatie dhe mirësie, bën durim vetë se njëri i çiltër. Njerëzit e çiltër janë njerëzit më të lartë që domethënë mes besimtarëve. Grada e tyre vjen mas gradës së pejgamberëve, enbijave, lajmtarëve. Siç kuptohet nga ajeti i Kuranit, "Wa man yuti' Allaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu 'alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa." Pra në kushte begatie, mirësie dhe bollaku bën durim vetëse një njeri durimtar, një njeri i çiltër, i sinqert. Se shumica njerëzve kur kanë shnet, kanë post, kanë pasuri, kanë bollak, kanë mirësi, kanë begati, nuk falenderojnë, nuk tregojnë mirënjohës, nuk janë të vetë përmbajtur, nuk janë të thjesht. Kështu që durimi në këtë kushte është shumë i vështirë. Dikush nga shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam ka thënë: "Ibtulina bi fitnati ad-dharra'i fa sabarna, wa ibtulina bi fitnati as-sarra'i fa lam nasbir." U vum në provë me provën e fatkeqësive, me provat e fatkeqësisë, vujtjes dhe të varfërisë, e luftrave dhe bëm durim, thot. Më pas u vum në provë. Allahu na vuri në provë mes provën e pasurisë, begatisë dhe mirësisë, por nuk bëm durim, thot. Pra tregon se në kushte vështirësie, lufte, vujtje dhe mirimi bëm durim. Ndërsa në kushte të bollekut dhe të mirësisë nuk arritun të bëjmë durim. Sepse ata kuptonin çdo të thotë me bë durim kur njeriu është në begati, në mirësi, në bollek, kur ka shnet, do të thotë që të mos shesësh mend, të mos përshmosh tjerët, mos e mbash vetëm më lart se tjerët, tregosh i thjesht, të çosh dorën, ndihmosh të varfërit, të mos e shpërdorosh pasurinë, të pasurit përgjithësi e shpërdorojmë pasurinë me ndërtim. Ndërtime të panevojshme, me luks, me ushqim, shkon ushqimi kot në shtëpijet të pasurve. Dhe 90% e shqiptarëve, le të themi, jetojnë në kushte të mira, jo në kushte të këqija. Shpërdorojmë pasurinë. E teprojmë me ushqim, me pije, kështu me radhë, Allahu na ruaj. Ndërkohë që njeri durimtar dhe vetë përmbajtur është ai që nuk shpërdoron as pak prej pasurisë, është nimet, është begati, është bereqet nga Zoti subhanahu wa taala. Dhe përveç kësaj, jep, shpenzon në rrugën e Zotit subhanahu, tregohet i thjesht, e di që pasurinë e ka dhënë Zoti dhe ka për t'ia marrë. Imam al-Ghazali, Allahu më shëroft, ka sqaruar se pse durimi në kushte mirësie dhe begatia është më i vështirë se sa durimi në kushte vujtje, mjerimi dhe varfërie. Ka thënë pse? Sepse njeriu kur është i uritur në mungesë ushqimi, është më i aftë të bëjë durim se sa kur është i uritur dhe ushqimin e ka pranishëm. Në këtë rast nuk bën durim. Kur njeriu është i uritur dhe nuk ka ushqim, e ka batem të bëjë durim, se ja lidh, thot ushqimin do e gjejnë darkë. Ndërsa kur është i uritur dhe ushqimin e ka përpara një ushqim të shijshëm dhe të mirë, e ka shumë më të vështirë të bëjë durim. A kështu apo jo? Atëherë po kështu është edhe puna e njeriu të pasur me njeriu e varfër. I varfër e ka më të lehtë bëjnë durim se sa i pasuri. Shko hap derën. Hajde qazim thuj. Selam. Hajde qazim se kemi mësim. Po e me qatë bëjë, se kemi mësim, Allahu të lehtësof punët. Mirë, inshallah, haj. Alaykum salam, rahmatullah. Yusuf, aghliq al-bab, yalla.
Allahu lartësuar ka treguar në Kur'an se pasuria, fëmia janë sprovë për njeriu. Bukuritë e dunjas janë sprovë. Dhe pastaj ka përmendur dhe durimin. Zoti thot në Kur'an: "I'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha 'indahu ajrun 'azim." Dijeni se pasuritë tuaja dhe fëmijët tuaj janë sprovë për ju, dhe se Allahu i lartësuar ka shpërblim madh për ata të cilët bëjnë durim. Po ashtu Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun." Talha: O besimtar, të mos u angazhoj pasuria dhe fëmia e të pengoj nga ibadeti, nga përmendja Allahut të lartësuar. Mos u pengoj pasuria dhe fëmia nga ibadeti, nga përmendja e Allahut subhanahu wa taala. E kush e bën këtë gjë, ai është për të humburve. Kush lë ibadetin, dhikrin e Allahut të lartësuar, për shkak të fëmijës apo pasurisë, ai është për të humburve. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqul Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Dhe shpenzoni nga gjërat që ne u kemi dhënë para se ndonjërit për ju të vijë vdekja. Dhe thot Zoti im, pse nuk më dhe afat? Pse nuk më shtyve jetën deri në afat të afërt? Në mënyrë që unë të jap sadaka dhe të bëhen për njerëzve të mirë. Njeriu që ka shtrënguar pasurinë, që është treguar koprac, kur i vjen vdekja, thot Zoti im, pse s'më dhe edhe pak afat, që të kisha dhënë, të kisha shpenzuar, dhe të isha bërë për njerëz të mirë. Por Allahu nuk ka për t'ia shtyer afatin e vdekjes një njeriu që i vjen vdekja. Allahu i lartësuar e di gjithçka. Çdo gjë që punon njerëzit, Allahu i lartësuar e di. Njeriu që është zbukuruar, dashuria për gratë, për fëmijët, për pasuritë, për bujësi, për blegtori, siç ka thënë Allahu i lartësuar në Kur'an: "Zuyyina lin-nasi hubbu ash-shahawat min an-nisa'i wal-banina wal-qanatiri al-muqantarati min adh-dhahabi wal-fiddati wal-khayli al-musawwamati wal-an'ami wal-harth, dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab." Njerëzve u është zbukuruar dashuria për dëshirat, dashuria për gratë, për fëmijët, të cilat janë kënaqësitë e nefsit, për gratë, për fëmijët, për pasuritë e artë dhe të argjentit, për kuajt, për baktitë e trasha dhe të imta, dhe për bujësinë, për të mbjellat. Por tek Allahu i lartësuar është përfundimi më i mirë. Këto janë gjëra të cilat i pëlqen nefsi. Pastaj ka thënë: "Kul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil 'ibad." Thuaj, ato tregoj për atë me të cilën njeriu arrin shpërblim më të mirë, arrin begati dhe mirësi më të mira, begati të vazhdueshme, begati të xhenetit, për ata të cilët ju friksuan Allahut të lartësuar, duke zbatuar detyrat fetare dhe duke hequr dorë nga haramet, për ata do të ketë xhenete në për të cilët rrjedhin lumej ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Atje do të kenë dhe gratë të ndershme, të pastërta, të bukura dhe kënaqësi nga Allahu i lartësuar. Allahu i shikon robërit e tij, shikon çfarë bëjnë robërit e tij. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Dhe devotshmit janë ata të cilët thonë: Zoti ynë, ne besuam. Të besuam ty dhe i besuam pejgamberit tan, dhe besuam gjithçka që ka sjellë pejgamberi yt. Prandaj na i fal gjunahet dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit. Të devotshmit janë ata të cilët bëjnë durim ndaj dëshirave të nefsit, frenojnë veten, vetë përmbahen: as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. As-sabirin, ata të cilët bëjnë durim, janë gratë, rrugët
bën durim dhe ruan veten nga harami. Fëmijët bën durim dhe nuk e pengojnë fëmijët që t'i bëjë ibadet Allahut, që sakrifikojë për Zotin. Pasuria nuk e bën mirë e madh, krye lart, për çmues dhe për buzës të tjerëve. Nuk e bën të shtrënguar dhe koprac. Dhe pra bën durim. As-sabirin was-sadiqin, durimtarët të çiltërtit, të devotshmit janë durimtarët të çiltërtit. Was-sadiqin wal-qanitin, dhe ata të cilët i bëjnë shumë ibadet Allahut, wal-munfiqin bil-ashar, wal-munfiqin, dhe ata të cilët i shpenzojnë pasuritë e tyre dhe i kërkojnë falje Allahut të lartësuar herët para sabahut. Këta janë njerëzit e devotshëm. Allahu i lartësuar pra pasi ka folur për kënaqësitë e nefsit, ka përmendur durimin. Ka përmendur se të devotshmit janë durimtarë dhe pa durim njeriu nuk mund bëhet njeri i devotshëm dhe nuk mund të arrijë gjithë ato begati dhe mirësi që i përmend Allahu i lartësuar, të cilat njerëzit kanë për t'i arritur në botën tjetër. Në dëshirat e nefsit, në durimin në mposhtjen e dëshirave të nefsit dhe vetë përmbajtje hyn edhe domethënë mospasja lakmi për të marrë ato që i kanë njerëzit në duart e tyre. Të mos lakmosh ato që i kanë njerëzit. Të mos shikosh të mirat, pasurinë dhe gjërat që kanë njerëzit në dorë dhe të kërkosh të marrësh atyre apo të kesh si puna e tyre. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an: "Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun." A mendojnë ata se pasuritë dhe fëmijët që ne ua kemi dhënë janë si shpërblimi i ngutshëm për ta në këtë botë, si mirësi të ngutshme që ne ua kemi dhënë? Përkundrazi, ato janë thjesht sprovë për ta, janë sprovë për idhujtarët, për qafirat, dhe me to ne i çojmë, thot Allahu i lartësuar, gradualisht drejt dënimit, por ata nuk e ndjejnë diçka të tillë. Ky është kuptimi i ajetit. Edhe pse ata nuk e ndjejnë, thot, me fëmijët dhe pasuritë që ne u japim në këtë botë, i çojmë gradualisht drejt dënimit. Qafirat mendojnë se janë të zgjedhur me pasurinë dhe të mirat që u ka dhënë Allahu i lartësuar, por në fakt, në këtë mënyrë Allahu i lartësuar i çon gradualisht drejt dënimit. Besimtari nuk duhet që të lakmojë të mirat që kanë njerëzit në duart e tyre, nuk duhet i vështrojë ato. Nuk duhet lyp prej tjerëve, duhet tregohet i ndershëm dhe i vetëpërmbajtur. Allahu i lartësuar i drejtohet kështu Muhammed a.s. në Kur'an: "La tamuddanna 'aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrat al-hayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khayrun wa abqa." Mos hidh vështrimin tënd tek mirësitë, bukuritë dhe solitë e kësaj bote që ne ua kemi dhënë qafirave dhe të ngjashmëve me ta në këtë botë. Mos hidh vështrimin tek mirat e lloj-llojshme e të shumta të cilat i kanë ata në këtë botë, kënaqësitë e kësaj bote që kanë ata në dorë, që i kanë idhujtarët. Sepse mjetet e jetesës, rreziku dhe mirësitë që do t'i jap Allahu i lartësuar ty në këtë botë dhe në botën tjetër janë më të mirë dhe ato janë vazhdueshme. Mirësitë e ahiretit janë vazhdueshme, nuk ndërpritet. Kështu që besimtari nuk lakmon ato që kanë qafirat në duart e tyre. Dhe nuk lë fenë e tij për të arritur ato që kanë qafirat. Shumë musliman lën namazin vetëm që fitojnë pasuri siç ka fituar filani për shemb për qafirave. Humbin nderin e tyre duke u endur pas femrave vetëm që të bëjnë sikur se bëjnë njerëzit e përdal, njerëzit e shturë, të cilët lëvizin apo shkojnë pas femrave të përdalme. Ka njerëz që ndrojnë krejt fen, megjithëse kuptojnë që feja Islam është feja më e bukur dhe më e lartë, vetëm që të kënaqin qafirat dhe të arrijnë të mirat materiale të kësaj bote. Por kjo botë është kalimtare, kjo botë do të zhduket. Njeriu
Muslimani nuk duhet që të lakmojë ato që kanë njerëzit në duart e tyre. Duhet tregohet i vetëpërmbajtur. Tregojnë dashuri, mos lyp, mos e ul fytyrën. Se ka për t'i dhënë Allahu i lartësuar kënaqësinë në zemër dhe në shpirt. Atëherë, dhe një formë durimi është edhe përmbajtja, vetëpërmbajtja, duke mos lakmuar të mirat e tjerëve, pasurinë që kanë duar të tjerët, pushtetin që kanë të tjerët. Shumica njerëzve faktikisht në këtë pikë nuk tregojnë durimtar. Lakmon të mirat që i kanë të tjerët. Madje ndonjëherë edhe lypin. Ja lypin të mirat të tjerëve. U servilosen të tjerëve për të arritur të mirat që kanë ata apo për të marrë diçka prej tyre. Njëri durimtar frenon veten. E ruan nefsin, përmbahet dhe nuk e shtrin dorën të tjerëve. Nuk i serviloset tjetrit. Tregohet krenar, i ndershëm, çfarë ka dhënë Allahu është i kënaqur me ta. Allahu i lartësuar i dha Karunit pasuri të madhe. Aq e madhe ishte pasuria e Karunit, saqë një grup njerëzish e kishin të vështirë të mbanin çelësat e thesarëve të pasurisë së tij, jo pasuritë e tij, por çelësat e thesarëve të pasurisë së tij. Aq e madhe ishte pasuria e tij. Mirë po ky njeri, Karuni, u ngazullua, i përçmonte të tjerët, nuk shpenzonte në hajër, përhapte fesad dhe korrupsion me pasurinë që i kishte dhënë Allahu i lartësuar. Besimtarët i thanë, mos u ngazëlle, mos shit men, mos u tregon me një madh, se kjo është pasuri që ka dhënë Allahu. Me të mirë që të ka dhënë Allahu, kërko fytyrën, shpërblimin e Zotit, kërko shpërblimin e ahiretit. Dhe kënaqesh me pasurinë që të ka dhënë Allahu për halal. Dhe ruhu nga haramet. Mos u gëzo se Allahu nuk i do ata që shesin men. Allahu nuk i do kryelartët. Inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alehim. Karuni ishte për popullin e Musait, por i tegaloi kufit. Me menjëmallësi, me kryelartësi, me shpërdorim pasurisë, duke përhapur korrupsion, shkatrim, degradim dhe shturje në tokë. فبغى عليهم وآتيناهم من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Ne i dham pasuri aq të madhe, saqë çelësat e thesarëve të pasurisë së tij, domethënë një grup njerëz që kishin të vështirë të mbanin çelësat e thesarëve të pasurisë së tij. إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Kur njerëzit e popullit të tij i thanë, mos u ngazëlle, mos shit men, se Allahu i lartësuar nuk i do ata të cilët mburren dhe tregohen me një mëdhej. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Karshi asaj që të ka dhënë Allahu i lartësuar, ose përdori ato që të ka dhënë Allahu i lartësuar në bindjen, respekt ndaj Zotit. Kërko shpërblimin e ahiretit, kërko xhenetin. Dhe mos harro dhe pjesën që të takon prej kënaqësive të kësaj bote, pjesën e lejushme. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilejk. Bëj mirë ashtu sikur se Allahu ty të bëri mirë. Wala tabghi al-fasada fil ard. Mos përhap korrupsion në tokë. Mos bëj shkatrim në tokë, se Allahu nuk i do shkatrimtarët. Qale innama utituha ala ilmin indi. Karuni tha, kjo pasuri më është dhënë se unë e meritoj. Unë kam aftësi. Unë kam përvojë ose unë jam i mençur. Prandaj e kam fituar këtë pasuri, ose kuptimi është Zoti e ka ditur që unë e meritoj këtë pasuri, prandaj ma dha mua. Kështu mendon shumica e njerëzve që kanë dhuar pasuri. Ose mendojnë se pasurinë dhe të mirat i kanë fituar në saj të aftësive të tyre, kanë qenë të aftë, mençur dhe janë ba më të pasur se sa tjerët, ose mendojnë se ua ka dhënë Zoti, po për shkak se janë më të nderuar se tjerët, për shkak se e meritonin. Nësa e sakta është që njeriu të mendoj se pasuria është një hua, e ka dhënë Zoti, e ka në dorën e vet, e ka në menaxhim. Nuk e ka dhënë Zoti pasurinë se është më i mençur se tjerët, se është më i mirë, më i nderuar se tjerët, por e ka dhënë si sprovë.
Një Zoti ka sprovuar me varfëri, një tjetër ka sprovuar me pasurinë. Edhe varet se çfarë do të bëjë njeriu pastaj. Qoftë në rast të varfërie apo në kushte pasurie. Kështu duhet mendoj besimtari. فخرج على قوم أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. A nuk e di Karuni se ne kemi shkatruar para ti popull dhe njerëz të cilët kanë qenë më të fuqishëm dhe kishin më shumë pasuri, kur u vjen dënimi kriminalët nuk pyeten më. Zullumçarët kur vjen dënimi atëherë nuk mund t'u jepet më afat dhe nuk pyeten më, po i pllakos dënimi Allahu të lartësuar. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Karuni doli me pasurinë, me kortezhën, me shërbëtorët e tij për shitmen, për treguar madhështi para njerëzve. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثلنا ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Ata të cilët pëlqejnë të mirat e kësaj bote, lakmonin pasurinë e kësaj bote, thanë, sikur të kishim edhe ne si pasuri e Karunit, pëlqente. Dhe ka shumë njerëz sot, të cilët dëshirojnë që të shfaqen, si shfaqet presidenti i Amerikës për shembull, apo si shfaqet filan artist, filan sportist, filan këngëtar, filan biznesmen. Të kishim edhe ne si puna e tij, veprojmë edhe ne si puna e tij. Kjo është shumica e njerëzve. Dhe për të bërë kështu, lanë fenë e Zotit, lanë moralin, lanë sjelljen e mirë, lanë namazin, lanë ibadetin. Ja lejte lena mithle ma utiya Karun, innehu ledhu hadhin adhim. Çfarë thanë? Thanë ati, ajo është njëri me fat. Ai ka qenë me fat, i është dhënë pasuri e madhe. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا وما يلقاها إلا الصابرون. Por njerëzit me dije, njerëzit devotshëm, njerëzit durimtar, njerëzit me dije, me bindje, thanë të mirët ju. Çfarë thoni? Si shpreheni kështu? Shpërblimi i Allahut është më i mirë se pasuria e Karunit. Por këtë gjë arrin vetëm njerëzit durimtar. Këtë këshill e pranojnë durimtarët. Me këtë këshill punojnë durimtarët. Dhe shpërblimin e madh të zbatimit të kësaj këshille kanë për të arritur vetëm njerëzit durimtar. Kush ka shpëtuar sot nga dynjaja, nga gjunahet, nga haramet, nga problemet? Vetëm njerëzit durimtar. Ata të cilët nuk janë durimtar kanë dështuar, kanë humbur, kanë devijuar. Allahu na ruaj. Sot vendi jon është në udhkryq. Shumica e njerëzve po bëjnë mas dynjas, po bëjnë pas Evropës. E kanë lënë namazin, kanë lënë ibadetin, edhe po bëjnë siç bëjnë evropianët. Vetëm një pakicë janë ata të cilët po bëjnë durim, po ruhen nga haramet dhe po kryejnë detyrat që u ka caktuar Allahu i lartësuar. Tamam sikur se përmendet në këto ajete të Kuranit. Njerëzit janë ndarë në dy kampe. Kampi njerëzve të ditur dhe durimtar, cilët ruhen nga harami kushdo qoftë çmimi, bëjnë durim ndaj sprovave. Dhe kampi njerëzve të cilët e kanë humbur betejën dhe janë lëshuar pas harameve, pas plotësimit të epsheve e pas gjunaheve, Zoti na ruaj. E thashë edhe pak më parë që sprova e pasurisë është shumë e rëndë. Ndoshta njeriu mund të bëjë durim në kushte varfërie dhe vështirësie, por kur është përballë një femre e cila e josh, mbase nuk bën durim. Kur është i vjen pasuria në dorë, nuk bën durim. E kështu me radhë. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. Allahu i lartësuar thot, ne bëm që atë dhe shtëpinë e tij, thesaret e tij i përpi toka. Ai nuk kishte grup që ta mbronte nga dënimi i Allahut. Dhe nuk arriti që të shpëtonte dënimit.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. Ata të cilët dëshironin që të kishin pozitën e Karunit ditën e djeshme thanë me dhimbje dhe me frikë, vërtet Allahu i lartësuar ja jep kushtet e jetesës me bollek kur të dojë dhe ja pakson kushtet e jetesës kujt të dëshirojë. Nëse Allahu nuk do të na kishte bërë mirësi, do të na kishte përpir toka, do të na prekte dënimi ashtu sikur se kapi dënimi Karunin. وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. A nuk e dini se Allahu i lartësuar nuk do t'i shpëtoj shafirat. Pastaj Allahu ka thënë tilka ad-darul akhirati naj'aluha lil ladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Ka thënë ky është shpërblimi i ahiretit të cilin ne e kemi përgatitur për ata të cilët nuk kërkojnë, nuk bëjnë kryelartësi në tokë, nuk përhapin korrupsion, nuk prishin, nuk bëjnë keq në tokë. Dhe përfundimi mirë do të jetë për njerëzit e devotshëm. Pra e kuptuan ata të cilët ishin mashtruar me Karunin dhe pasurinë e tij se përfundimi i njerëzve të tillë është shumë i keq. Dhe i shprehen këto fjalë me dhimbje, me keqardhje, me frikë, se mos i prekte dhe ata dënimi, ashtu sikur se kapi Karunin. Prandaj nuk duhet mashtrohemi me njerëzit arrogant, me njerëzit me pasuri, me pushtet, me njerëzit kryelar dhe me një mëdhej, sepse gjendja e tyre nuk është e mirë. Ne duhet marrim për shembull njerëzit e mirë, njerëzit e drejtë, njerëzit e devotshëm. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë innakum satalqawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha. Pas meje ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam, ju do të ndeshni prisa ose guvernator të cilët përvetsojnë pronat e përbashkëta, të cilët han hakun e të tjerëve. Dhe do të shikoni gjërat të cilat i dënoni, gjërat kritikueshme. Thanë dërguar i Zotit, si na urdhëron, si të veprojmë? Qalu fa ma ta'muruna ya Rasulullah? Qala tu'adduna alladhi alaykum wa tas'aluna alladhi lakum. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, duhet që të kryeni detyrat që keni ndaj prisave tuaj, ju, edhe të kërkoni për tyre që t'u japin hakun tuaj. Këtë hadith e ka shënuar Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka lajmëruar se do të vijë një kohë kur njerëzit do të kenë si udhëheqës, si drejtues apo si guvernator njerëz që han hakun e varësve të tyre, që përvetsojnë të drejtat e njerëzve, që zhvasin të mirat materiale, që përvetsojnë pronat e përbashkëta. Dhe do të shikoni, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjërat dënueshme, gjërat kritikueshme, ka prisa, drejtues, guvernatorë, të cilët bëjnë padrejtësi, bëjnë gjunahe. Po çfarë duhet me bën kushte të tilla? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, po ne këtu flasim për prisat musliman, jo për këto që janë qafirë në vendin tonë. Ndonë se edhe në kushtet tona duhet me bëj durim, se s'ka rrugë tjetër. Mirë po, për kushtet e kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të flitet tu kur halifja është musliman, se ka pas edhe musliman që kanë bërë zullum. Ka pas guvernator, qeveritar musliman që bënin gjunahe dhe bënin zullume. Edhe ka. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, të kryeni detyrën tuaj karshi tyre. Edhe kërkoni hakun tuaj. Po adhan, alhamdulillah, nuk adhan, bëni durim. Ky është kuptimi i hadithit. Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu tregon anna rajulan min al-ansari
قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله استعملني كما استعملت فلانا. Usaid ibn Hudayr thot, një grup për ansarëve thoi dërguari i Allahut, më jep edhe mu një funksion, një punë, domethënë drejtuese, ashtu siç i ke dhënë post filanit, e ke ngarkuar me një detyrë, edhe mu ngarkoj me një detyrë. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, innakum satalqawna ba'di atharatan. Fasbiru hatta talqawni 'ala al-hawd. Pejgamberi sallallahu tha, ju pas meje do të ndesheni me njerëz të cilët do t'u hanë hakun, të cilët do të përfaqësojnë të drejtat përbashkëta, pronën e përbashkët për shembull. Por thot bani durim derisa të më takoni mua tek haudi im. Edhe ky hadith, njësoj sikur se hadithi i kaluar tregon se do të vinë kohëra, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur prisi do të bëjnë zullume, do të hanë hakun e njerëzve, mund derdhin gjak, mundet që të marrin pasuritë njerëzve, por thotë bëni durim. Thot derisa takoheni me mua tek haudi. Atëherë çfarë duhet bëjnë vartësit ose muslimanët kur kanë një prije që bën zullime? Duhet bëjnë durim dhe të mos bëjnë kryengritje kundër atij. Sepse kryengritja ndaj prisit mund shkaktoj zullume dhe probleme më të mëdha. Zullume dhe probleme më të mëdha se sa problemet që ka ky prijes. Nuk ka dyshim që zullumi që bën prisi është një dëm. Por ndoshta duke ngrit krye kundra prisit, mund shkaktohen dëm edhe më të mëdha, fatkeqësi edhe më të mëdha. Derdhet gjak më shumë, grabitet pasuri më shumë, bëhet gjendja më e rënduar, më e keqe. Kështu që dëmet që shkaktohen janë edhe më të mëdha. Prandaj është thënë 70 vjet me një prije zullumçar janë më mirë se sa një ditë pa prijes fare. Sepse në një ditë ku nuk ka prijes, prapë rrëmuj e madhe, kaçak, bandit, derdhet gjaku, njerëzit nuk din kush shproj qetësinë, kush t'i mbroj, kush t'i ruaj. Prapët kaos dhe krizë e madhe, si u bën 97 këtu në Shqipëri. U bën problem i madh. Prandaj dietarët e ummetit ton e kanë ndaluar që me ngrit krye kundër prisit musliman, edhe nëse ai bën zullume, edhe nëse ai ka padrejti. Se prisi do të jetë ashtu siç janë njerëzit. Nëse njerëzit janë të hajrit, prisi do jetë i hajrit. Nëse njerëzit bëjnë zullume, prisi ka me bë zullume dhe nuk ka me qenë i drejtë. Prandaj thuhet se në kohën e Aliut radhiyallahu anhu sa njerëz i thanë Aliut radhiyallahu anhu, disa xhavarixhi thanë Aliut, pse nuk ecën ti ose pse nuk vepron ti si Abu Bekri dhe Umeri? Tha sepse Abu Bekri dhe Umeri kishin vartës njerëz si puna ime, e prandaj thot ata koha e udhëheqjes tyre ka qenë shembullore. Ndërsa un kam nën qeverisje njerëz si puna juaj. Prandaj thot kemi gjithë këto probleme. Përmendet se në kohën e Abdul Malik ibn Marwanit, i thanë njerëzit, pse bën zullume, pse bën padrejtësi, ose pse nuk përgjendje në kohën tënde si në kohën e Abu Bekrit dhe Umerit. Tha sepse njerëzit që kanë qenë në kohën e Abu Bekrit dhe Umerit nuk janë si njerëzit e kohës sonë, tha Abdul Malik ibn Marwan. Bëhuni si njerëzit e kohës e Abu Bekrit dhe Umerit, që të bëhem unë për ju si Abu Bekrit dhe Umeri radhiyallahu anhuma. Prandaj është ai rregulli për cilin ka dëshmi që tregojnë në shariat, ka dëshmi për të në shariat, si t'jeni do t'i keni dhe udhëheqësat tuaj. Që rruga e përmirësimit është që njerëzit përmirësojnë veten, të ruhen nga haramet, të vetë përmbahen. Dhe nëse bëjnë këto, Allahu subhanahu wa ta'ala ka për të përmirësuar prisit dhe udhëheqësit. Udhëheqësit të përmirësohen atëherë kur përmirësohet
gjendja e njerëzve. Gjatë historisë islame, kryengritjet nuk është se kanë sjellë gjendje më të mirë për muslimanët dhe qeverisja më të mirë për muslimanët se qeverisja para kryengritjes. Për shembull, bën kryengritja Abasitët dhe morën pushtetin Umavive. Pushteti Abasitëve nuk është se që më i drejtë se sa i Umavive. Dhe kështu me radhë. Kështu që nuk është udha për përmirësimin e gjendjes kryengritja ndaj prisit musliman. Ne flasim për prisin musliman. Por është përmirësimi, është durimi, është rregullimi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë ansarëve bani durim derisa të takoheni me mua tek haudi. Kjo tregon se durimi ndaj padrejtisë së prisit është shkak për të shkuar tek haudi Muhamedit alayhi salatu wasallam ditën e gjykimit dhe për të pirë prej tij. Haudi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka një gjerësi dhe gjatësi për një muaj ecje, siç ka thënë Muhamedi alayhi salatu wasallam. Gjerësia e tij është kaq dhe gjatësia e tij është po kaq. Është një hauz, domethënë një pellg i madh uji, i cili furnizohet prej lumit Kauthar të xhenetit, një lum që Allahu i lartësuar e ka dhënë Muhamedit alayhi salatu wasallam. Erët e tij, gotat e tij janë si sa yjet në qiell. Kështu është prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Uji i tij është më i bardhë se sa qumshti. Qija e tij është më e ëmbël se sa mjalti. Kush ka për të pirë prej tij, nuk do të etet kurrë. Muhamedi alayhi salatu wasalam do t'i jap me dorën e tij të bekuar ummetit të tij për të pirë prej haudit. Abu Sa'd ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu tregon se i dërguari i Allahut Muhamedi alayhi salam se ka treguar se disa ansar anna nasan min al-ansari sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahum. Disa ansar i kërkuan të dërguarit të Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u dha. Thumma sa'aluhu fa'atahum. I kërkuan përsëri dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u dha. Hatta nafida ma 'indahu. فقال حين أنفق كل ما كان في يده. Disa ansar i kërkuan profetit, i lypën profetit pasuri dhe profeti u dha. I lypën pasuri dhe profeti u dha. Kur i mbaroi krejt pasuria që kishte, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ma yakun 'indi min khairin falan adkhirahu 'ankum." Çfarë të mirë është kem, nuk kam për t'i rezervuar. Do thoya, nuk do t'i ruaj. Çfarë kam pasuri do thoya. Ma yakun 'indi min khairin falan adkhirahu 'ankum. Wa man yasta'if yu'iffahu Allah. Por kush nuk lyp, Allahu i lartësuar ka për ta bërë të ndershëm, do t'ja ruaj fytyrën, do të bëjë që të mos ketë nevojë për tjerët. O me yastaghni yughnihi Allah. Kush nuk tregon se ka nevojë për tjerët, Allahu i lartësuar do të bëjë që të mos ketë nevojë. Allahu do t'i jap kënaqësinë në zemër, në shpirt, që të mjaftohet me sa i ka dhënë Allahu i lartësuar dhe të jetë i kënaqur me atë që ka dhënë Zoti, sado pak qoftë ajo. Dhe gjithashtu Zoti do jap aq sa i mjafton, do t'i jap bollok mjetet e jetesës. O me yastaghni yughnihi Allah. Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Dhe kush tregon durimtar, Allahu i lartësuar ka për ta bërë durimtar. Wa ma u'tiya ahadun 'ata'an khayran wa awsa'a min as-sabri. Asnjërit nuk i është dhënë mirësi dhe dhunti më e bollshme se sa durimi. Kush nuk lyp, Allahu i lartësuar ka për t'ia ruajtur fytyrën dhe ta bëjë të ndershëm. Do ta ruaj dinjitetin e tij. Do ta bëjë të kënaqur në shpirt. Kush nuk tregon se ka nevojë për tjerët, po tregon se kush ka nevojë për njerëzit fare. Allahu i lartësuar do ta bëjë që të mos ketë nevojë për njerëzit. Do i jap bollak, mirësi, pasuri, kënaqësi në shpirt. Dhe kush tregohet durimtar, përmbahet. Allahu do ta bëjë durimtar.
Njeriu nuk mund të jepet mirësi më e bollshme se sa durimi. Sepse nëse njeriu s'ka durim, sado të marr pasuri kërkon më shumë, nuk kënaqet kurrë. Nëse ka durim, atëherë do të ketë kënaqësi me sa ka dhënë Allahu i lartësuar, do të mjaftohet me aq, edhe do ta ndjej veten shumë rahat dhe shumë qetë, shumë të kënaqur. Kështu ky hadith flet për moralin e lartë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk rezervonte gjë, jepte çfarë kishte nduar sallallahu alaihi wasallam. E dyta, hadithi tregon për vlerën e vetëpërmbajtjes, të ndershmërisë, vetëmjaftimit me aq sa ke, të kënaqësisë me aq sa të ka dhënë Allahu i lartësuar. Hadithi gjithashtu na nxit që të tregohemi të ndershëm dhe të mos lypim, të mos ashtrim dorën të tjerëve. Hadithi flet për vlerën e madhe të durimit. Karakteri i lartë, sjellja e lartë, morali i mirë arrihet me durim. Njeriu nuk mund të jetë i ndershëm nëse nuk ka durim. Njeriu nuk mund të ruaj personalitetin e tij nëse nuk ka durim, sa ai që s'ka durim do lyp, do ashtrin dorën të tjerëve, dhe do poshtrohet. Zotin e ruajt. Elus Allahu lartësuar që ta përmirësoj sjelljen tonë dhe të na bëj durimtar. Alhamdulillahi rabbil alamin.